Gëzuar Vitin e Ri, fshije skedarin e dhimbjes sonë, hidhe në koshin e plehave çfarë na theu dashurinë. Le ta fshijmë të kaluarën, le të klikojmë harro, për të pastruar kujtesën tonë të lodhur, për të bërë vend për ty dhe mua. Jeto të tashmen sot, ndjeje këtë kohë në dorën tënde, le ta lëmë të ardhmen përpara, për të jetuar nesër. Sa herë që zemra jonë rreh, jeta jonë rilind më mirë, dhe shpresa pulson fort për një botë më të drejtë dhe të shëndetshme. Fotot vjetra në sirtar na kujtojnë se kush nuk jemi më. Gabimet bëhen mjete për të lustruar çfarë mbetet prej nesh. Kur ora fshihet, viti që kaloi dhe qielli fillon të pastrohet, le të ngrem dolli për vitin që mbaron dhe vitin e ri që është gati të filloje. Çdo hap përpara është fundi i asaj që nuk bëm mirë, i asaj që ishte sipërfaqësore. E ardhmja është vetëm nesër. Nuk ka nevojë të nxitohesh, merr frymë thellë dashurinë, i ngopur nga ajri që na mbush mushkëritë. Eja me mua pa frikë, për të filluar jetën tonë përsëri. Kur zemra rreh fort, duket si një shenjë se ka ende kohë për të filluar nga e para gjithçka përsëri dhe për të ndryshuar atë që dhemb çdo rrahjes një ftesë, për ne të provojmë një jetë tjetër që ja vlen të jetohet, për të rishkruar historinë tonë. Pa pakënaqësi, vetëm me dashuri. Fotot vjetra në sirtar na kujtojnë se kush nuk jemi më. Gabimet bëhen mjete për të lustruar çfarë mbetet prej nesh. Kur ora fshihet, viti që kaloi dhe qielli fillon të pastrohet, le të ngrem dolli për vitin që mbaron dhe vitin e ri që është gati të fillojë. Shikoni përreth. Gjithçka ndryshon, por ne mund të zgjedhim midis frikës që na lidh me të kaluarën dhe guximit për të vazhduar të jetojmë të tashmen sot. E ardhmja vjen vetëm nesër. Çdo rrahje e zemrës sonë thjesht ripërtërin shpresën për një botë më të mirë. Në fund të fundit, nesër është një ditë tjetër.